ndërsa Edi Rama kujdeset për reklamat në rrugë dhe propagandën qeveritare, në 24 orë, vrasje në Vlorë, vrasje dhe plagosje në Tropojë, atentat në Shkodër, viktima nga aksidentet. Kryeministri që shkatroi policinë e shtetit me ministrin e ditë pa aftë nuk dihet se ku ngrohen në diell. Asnjë fjalë për vrasjet që kanë tronditur vendin, asnjë fjalë për aksidentet e shumta me pasoja dramatike.